Një moment qetësie, në një botë plot zhurmë, ankth dhe pasiguri. Ndalo për pak çaste për të dëgjuar fjalën e Zotit, që të kujton se ti nuk je vetëm. Ky është Psalmi 23 shkëputur nga Bibla. Një psalm i besimit, i mbrojtjes dhe i dashurisë së Zotit. Ndërsa e dëgjon, lejo që çdo varg të prekë zemrën tënde dhe të rikujtojë se Zoti është bariu yt, ai që kujdeset, ai që të udhëheq e të jep paqe, edhe në mes të stuhive të jetës. Psalmi 23. Zoti është bariu im. Asgjë nuk do të më mungojë. Ai më çon në kullota me bar të njomë, më drejton pranë ujërave që të çlodhin. Ai më përtërin shpirtin, më çon nëpër shtigjet e drejtësisë, nga dashuria që ka për emrin e tij. Edhe sikur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua. Shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Ti shtron para meje tryezën në prani të armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdhet. Me siguri, mirësi dhe pasuri do të më shoqërojnë gjithë ditët e jetës time dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit. Ditë të gjata. Thuaje me zë. Zoti është bariu im. Jezus, më ndihmo. Eja në zemrën time. Ti je më i madh se frika ime. Eja më shpëto. Bëhu Zoti i jetës sime. Ti që po dëgjon tani, unë nuk të njoh, por Zoti të njeh. Dhe dua të të them se Zoti është me ty, në çdo hap, në çdo luginë, në çdo errësirë. Asgjë nuk të mungon kur ai është bariu yt. Mbaje këtë fjalë në zemër sot e në çdo ditë që vjen thuaj, ti Zot je bariu im. Kujto se mirësia dhe mëshira e tij do të të shoqërojnë gjithmonë.